Ligji për median audiovizive i miratuar 3 javë më parë në seancë plenare, vetëm me votat e mazhurancës ka hasur në kundërshtinë e Unionit të Gazetarëve, i cili kërkon mosdekretimin e tij nga ana e presidentit. Kriza e mënyrës së drejtimit dhe kryesisht të veprimit të medias audiovizive dhe kryesisht medias publike në Shqipëri vazhdon të mbetet në fuqi edhe pas amendimit të ligjit përkatës. Ky ligj i mbritur në presidentin tek presidenti i Republikës mendojmë se duhet të mos dekretohet. Duke mbështetur rezolutën e Komisionit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian, Unioni i Gazetarëve kërkon që radiotelevizioni shqiptar të çlirohet nga politika e tepërkas publikut. Bllokimi i këtij ligji, mos dekretimi i tij, është një mundësi për të mbajtur shpresën e zgjedhjes një përfaqësuesi konsensual, ashtu siç e kërkon edhe rezoluta e Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Evropian, dhe nga ana tjetër zgjidh mundësin e ngritjes së kësaj medie në rolin dhe në shërbim të publikut, ashtu si kundër është pretenduar dhe është premtuar edhe nga shumica aktuale parlamentare e vendit. Unioni i Gazetarëve bëri me dije se do të iniciojë firmosjen e një peticioni për rikthimin në parlament të ligjit për mediat audiovizive.